Tashmë është e qartë që nuk do të jenë emrat në përmbajtjen e kësaj flete votimi, por numrat në këtë flete votimi tregojnë kandidatët të renditur sipas asaj rendite që i ka sjellë partia politike dhe koalicioni. Gjë që do të thotë që votuesit përpara se të shkojnë për të votuar duhet të kenë të qartë numrin e kandidatit apo dhe të partisë politike dhe koalicioni të cilin ata dëshirojnë që të zgjedhin. Veç mas kësaj, për të ndihmuar votuesin në zgjedhjen e tij, në çdo qendër votimi, në hyrjet e qendrës votimit, ne do të vendosim postera të mëdhenjë në të cilët tregohet se çfarë numri ka secili prej kandidatëve i secilës parti politike apo koalicion. Njëkohësisht do të vendosim fletë palosje dhe në çdo dhomë të fshetësisë, në rastin nëse ndonjë prej votuesve do të konfuzohet në atë moment dhe nuk do të kujtoj se kush do të jetë, se cili është numri i kandidatit që ai preferon, ta konsultoj edhe njëherë informacionin me fletë palosjen që do të jetë te dhoma e fshetësisë. Tani për të kthyer drejt për drejti tek përgjigja e pyetjes tuaj, një votues mund të zgjedhë partinë politike ose koalicionin dhe një vetëm një kandidat të kësaj partie dhe të këtij koalicioni. Nuk mund të zgjedhë dy. Pra do zgjedhë partinë ose koalicionin dhe kandidatin e kësaj partie ose të këtij koalicioni. Nuk mund të zgjedhë një parti apo një koalicion dhe kandidatin e një partie dhe të një koalicioni tjetër. Pra në çdo rast zgjedhja do të jetë brenda partisë. Ti zgjedh partinë, koalicionin ose dhe nëse dëshiron edhe një kandidat të kësaj partie dhe të këtij koalicioni. Njëkohësisht votuesi ka të drejtë të zgjidhë vetëm partinë dhe koalicionin nëse nuk dëshiron që t'i japë një vot para pëlqyese një kandidati. Pra, edhe nëse ai zgjidh vetëm partinë dhe koalicionin, fleta e votimit është e vlefshme. Pasi mund të ketë votues që duan të votojnë vetëm partinë dhe nuk para pëlqen asnjë prej kandidatëve që ajo parti ju ka propozuar. Nga ana tjetër, është e vlefshme fleta e votimit edhe nëse ti zgjedh vetëm një kandidat, edhe pse nuk e ke zgjedhur partinë politike dhe koalicioni. Pra, edhe nëse ti zgjedh vetëm kandidatin që ty të pëlqen, pra dhe nuk do që t'i japësh votën partisë, kjo fletë votimi është e vlefshme.